Shpesh e ngatrojmë krimin kibernetik me sigurinë kibernetike. Dallimi midis këtyre dy kërcënimeve kibernetike është në motivin, qëllimin, mjetet e përdorura, synimin, vëllimin, pasojat si dhe palët e përfshira në parandalimin dhe zbutjen e kërcënimeve. Çfarë është krimi kompjuterik? Krimi kibernetik është veprimtari kriminale që synon ose përdor kompjuter, rjet kompjuterik ose pajisje rjeti. Krimi kibernetik kryhet nga individ ose organizata. Motivimi kryesor prapa krimit kibernetik, siç është rasti me krimin tradicional, është në përgjithësi përfitimi financiar. Në praktik, krimi kibernetik lëviz nga spami dhe phishing emailet, mashtrimi kibernetik dhe prezantimi gabuar deri te përmbajtja e ndaluar ofenduese dhe e paligjshme, vjedhja e identitetit dhe keqpërdorimi seksual i fëmijëve në internet. Si funksionon krimi kibernetik? Kriminalët kibernetik përdorin lloje të ndryshme sulmesh për të kryer krime, si inxhinieria sociale dhe botnet. Inxhinieria sociale funksionon duke përdorur gënjeshtra dhe manipulime për të mashtruar njerëzit në zbulimin e informacionit të tyre personal. Botnets janë rrjetet të kompromentuar kompjuterësh të kontrolluar nga jashtë nga hakerë të largët. Ajo që botnet dëshiron të bëjë është të shtojë telefonin, tabletin ose kompjuterin në rjetin e tyre duke shkarkuar diskun ose duke ju mashtruar që të instalonin një kalë troje. Pasi të shkarkohet, softueri botnet kontakton me kompjuterin e tij kryesor dhe personi që ka krijuar botnetin tani ka kontroll të plot mbi pajisjen tuaj. Të kthehemi te taktikat e inxhinierisë sociale. Sulmet e inxhinierisë sociale shpesh përfshin histori të reme shumë bindëse për të joshur viktimat në grackën e tyre. Sulmet e inxhinierisë sociale përfshin dërgimi e mailit, që është i lidhur me faqet e reme të internetit, duke pretenduar se keni problem me llogarinë tuaj. Informacionet e vendosura për llogarinë në faqe dërgohen direkt te kriminali kibernetik. Kjo quhet phishing metoda. Bindja e viktimave të hapin postë elektronike që përmbajnë software malicios, duke argumentuar se është diçka që ata mund të shijojnë, si lojë ose kanë nevojë si software kundër ndonjë softueri malicios. Pretenduar se viktima është fitues i çmimit, por duhet t'i vendos të dhënat e kartës së kreditit për të marrë atë. Cila është phishing metoda? Phishing është një formë inxhinierisë sociale. Është një lloj sulmi që shpesh përdoret për të vjedhur të dhënat e përdoruesit, përfshirë fjalkalimet e hyrjes, numrat e kartelave të kreditit, informacionet e tjera personale dhe vjedhjen e mjeteve. Kjo ndodh kur sulmuesi, i maskuar si subjekt i besueshëm, mashtron viktimën për të hapur email, mesazh çasti ose SMS. Marrësi mashtrohet të klikojë në link me qëllim të keq ose dokument të bashkangjitur, i cili mund të çojë në instalimin e softuerit malicios, ngrirjen e sistemit si pjesë e sulmit ransomware ose zbulimin e informacioneve të ndjeshme. Sulmi mund të ketë pasoja shkatruese. Çfarë është sulmi me software malicios? Sulmi me software malicios ndodh kur një sistem kompjuterik ose rjet është infektuar me virus kompjuteri ose software tjetër malicios, si worms, Trojan horses, spyware dhe rootkit. Çfarë nëse instaloni software malicios? Një kompjuter i kompromentuar nga softueri malicios mund të përdoret nga kriminalët në internet për disa qëllime. Këto përfshin vjedhjen e të dhënave të besueshme, përdorimin e kompjuterit për të kryer krime të tjera ose shkaktimin e dëmtimit të dhënave.